حي على الفلاح. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. لزاد موترا مسلما قدوتيين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من سكنار نمسيون e 33 të pyetjeve dhe të përgjigjeve tuaja në përmjet Facebookot dhe krenaris. Pa humbur kohë, shkojmë të pyetja e parë për të shfrytëzuar kohën. Assalamu alaikum, nëse kem me udhtu prej Amerike Floridës për në Kosovë, kur dihet që Florida është 6 orë mbrapa me Kosovën. Si me falë namaz sepse nëse nisi për shembull në ora 5 pas dite, për gjatë urtimit ora ndron. Në shpjegimi hoxhë ndëruar, Allahu ju shpërbleft. Për derë sa e ke ditë, dhe nuk është bua akshom, për ty nuk ka hi akshomi hala. Te falë, drekën dhe i qindinë. Edhe kaq. Të zami e nisë atje në ora 5 mas dite. 6. Apo e nisë në ora 12. Po prapë kemë rri në ora 12 të një këto. Për shambë. Apo në ora 2 kemë rri, a ke otu 6-7 sahat 8. Mirë, ti e falë drekën dhe qindin kaqë, se qatë kohë je ti. Ti je para përëndimit, nuk ka zanë përëndimi. Si ti është para përëndimit, për ty nuk vlenë akshame, se akshame nuk kemë pa përëndu djele. Se be për shkaku i obligushmëri se akshamit është përëndimi djelet. Nuk është gjindur përëndimi djelet, nuk ka akshëm për ty. Po, pas taj kur të më rrishë, bëhet akshëm dhe jacija, falë akshëm dhe jacin, qoftë nëse zgatët dhe të orët, 12. Unë nuk pëshat që ka dushka këto, do një farë problemi. Qëfar do me thënjë ka emri Eljesa dhe bënë mja në lanë vajzës, këtë emër Allah ishë përbleft. Bënë mja në lanë emrin Eljesa vajzës, anë pëse Eljesa është emën mashkulli, emën pejgamberi. Por, ma se ka anën fund, se gjuha ju Shqipe ka me A dhe me E, për gjinin femërore, dhe adaptohet populli, është mësu me thonë Eljesa femërës, nuk prish pun. Nuk prish pun. Ka drejt. Kam qenë në smut, në ka sëpërvo zotë jam bolu. Jam bolu, kam falë namaz rregullisht. Por, kur falësha namazin, me paraqitë smundja. Fillova me rallu namazin. Jam e vetme. Linda vajzë, tash falem jurë në regull. Kam dëshimin ndo njëherë. Më shkon mendja mbrapsht. Kur e shëse si jam mirë, falem dhe qëtësohem. E fajsej vetën si jam e keqe. Më ndoj keqë. Jam e ndjeshme, shumë, më ndoj shumë disa gjëra që si janë nërmale, falëndrej Zotin, që ma fali vajzen, pas se mundjes, më ka dhe në shpres me jetu, që kam kishë preferu, dhe që ka duhet me bëhon, që me hjek ato mendime të këqia. Ato, kur jam mirë falëna, kur se mirë s'falëna tjera, ato se hana, i gara ka bërë me dinë Zotit ta. Qysh, thëtë muslimani, kur jam mirë falëna, kërës si jam mirë s'falëna, që i bëtë e po, ku ka është të ndinë Zotit. Më mërë musliman, namazën nuk ka kërë jam mirë, e kërës si jam mirë. Sahi, është të vërtet se gjendja jote, psikologjike, shpirtërore, e imanit, po edhe trupit, ndështë ndryshim të vazhdush, kur njëjtë nuk i kena gjendje situatën. është të vërtet, së mëna me ka njëjtë. Herë jena ma të fort, herë ma të dëpt, herë ma të mirë, herë ma të legjë. Ndryshën shmeritë,
Importanna këto nuk guxojnë me ndiku në asnjë mënyrë që ne mi shkiput lidhje tona me Allahun. Por çka është dallimi? Dallimi se kur jena më të fortë, na shtakim se vapa shumë edhe ndjejmë një kënaqësi më të madhe shpirtërore. E nga një për shembull, ta zëm për namaz, veç të hjekum bërqë, nuk ndihim diçka prej të lashët më dhatë dënjas, prej gjenahëve, prej... Nuk ndihim ku me ditë ndo një farë knatësie që përshkëm gjami, për i bim zotin, seshde, por borë që nuk e loj me hjekum. Ndo njëherë me mujtë të gjami rrina, për është namaz rrim, prej tojna me dhonë selam. Këtë rastin dyti për në gjami me lacheve. Në rastin e parë njerëzve, njerëzije. Zote, dinat gjendje dhe këtë gjendje tonën. Për atë arsye, në islam nuk mirën këtë gjana parasysh, me thonë së dja mirë, e për falem, nesër që jam mirë, e për falem. Apo, për kam cytë edhe nga cmime, e s'pa mëjë më falë. Cytë e nga cmime ka se cilë njëri. Mësë pas në 24 orë, kër nuk bëhet për e ardhë dhe njëherë. Por për pejgamberin e ka porosit, a lejhi salatu vë selam, që të themi, amen të billah, kam besuar Allahun, la ilaha illallah, a udhu billahi min e shëjtan rajim, largohen ato, njëherë, dyherë, një avë një mujë diku largohen, dy Allah pas kanë dëru me vajzë, inshallah Allah të shërën, namazin, falë rregullisht dhe mësele namazin. Unë jetoj në Beograd, i fali 5 kohë namaz, por nuk jam e mbuluar se jetoj në një vend ku ka veç sërbë, po tutna i lutna Allahot për çdo namaz, me ma mundësu Zoti, qka të bëj, Allahot të mëshirot. Elhamdulillah, prej të madhët Allah i cili Zotit ka alëzu dhe drejtuën në Beograd. Se që ka drejtu dike në atjemi të dismoske, e tjetërem në diskremlini, edhe kështu më radhë, rahmeti Zotit të në antë. Gjithë kënë këtë tokë që në Zotë e Rahmet, edhe në zjerë për e ati vend njerës, që thunë, la ilaha illallah, dhe adhrojnë dhe madhrojnë Allahun Azza wa Jall, me sinceritet. Por ti e pas ke gjendjen pak sa të vështirë, sepse nuk u zënë me mbulu, sepse ki frikë se ata të maltretojnë, ki frikë se ata runa zë të bojnë do një të zezë, andaj une me ndoj se ti dohet me shpërngut për e ati vendi. O në shëse të dohet me ikë për atyhet, e marë të këne, ose ndo një vendi ku tjetër, ku je e lirë me adhuru Zotin, e lirë me mbajt dispozitat fetare, po motër, sepse të sëtë po thu, o në së mojnë gjesë mbulesen, se po kam frikë, por që kjo frikë të të nuk jeket edhe pa mbulesë. Ata me kuptu që falë namaz, do shtavit dhe të sprovojnë, friga është sen i randë, e pejgamberi alayhi salatu wa salam ka folë shumë për punën e sigurisë, me që njëri e sigurt pragin e derës, të asë pragin e derës të anë nuk i e sigurt. Andaj me ngu vlaun të ndë, të sa ma shpejt, ikë pra të yhët, shpërngulesh, e lutë Allah me të bërë një qarë zoti, e ku me të gjizotë një vend tjetër, diku ku madhërën zotin lirë shumë, dhe jetën e qetë. Allahu të arrojë dinin tënë, ty dhe familës tënë, dhe të nëzirë për e tyhit, sa ma shpejt, dhe shëndosh e mirë, ja Rabbel Alemin, pa asë një të ligë. Shkëm të pytja e radhës, më ka bo marak me bo një tatuaj, por a bon me bo, po duhe me bo emrin e qikës të motrës, ku diuna bon me bo tatuaj asë gjëna, po duhe me bo në shpinë ku s'doket. La ilaha illallah. La ilaha illallah, po qysh musliman jetër me tatuaj, po të tjo zotit, po aji në tokë bukës të jetë, aji në tokë të Allahot. A shumë aty në shkina pilak mënte që dalën për televizion të tregojnë një shpinë me tatuaj, barkin e kam të durta, a shumë pilak mëna. Pa ta jenë shëqëria me ullëtë në botë, gjithkunën edhe vendet e tyre, edhe shëqërit e tyre, se lemën një shëqërit tona muslimane. Pas ta i të edin të që tatuajë nuk hje këtë më dhe të mbetë dhe në vërë, edin, është haram. E jenë da harame, që njëri e bënë për i bje pëshmanë të rhiqet. O dalë desh, veshë tash.
E të tashën që hjek. Nesër kupton të që është haram. Nesër bjen pishmoni. Që shë hjek. Që shë hjek. Po. Edhe jetëm me këtë mëkat 20-30-50 vjetë, desa dhe vdeka. Vdekja dhe vdes. Edhe hinë dhejmet e. Andaj të që zotit. Ik. Të tashën nuk ka për musliman. Nuk është për musliman. Nuk është nuk e ka hije muslimanit. Nuk është për njerëz. Po dikush se ka gale të dalë me ndrue, me ndru natyrën e vetë, me dalë pej natyrës njerëzimit, me bëjë diçka tjetër krejt. Allahu na rujt, ja Rabbel Alemin. Deshta një pytje, a është e lejuar me dalë pashami para migjës se burët i ka 78 vite jetëjmete, se djallë nuk ka e 4 vajza ju kanë martu, e unë jam me burë e me një vajzë, jam 25 vjeqare. Allahu të shpërbleft e të arruj dinin tënë e familjen tënde, nuk bën me dalë para migje se burët pashami, i cili ka 78 vjetë edhe 90 nëse i ka, nuk bën. Nuk bën. Pasha zotës bënë. Haram e kemi dalë pa shambi. Rëmë të me shambi. Rëmë të paratina me shambi. Jam falë gjithë gjymave, po se di që ka o bo me mu që ne vetë nuk po falëna. Masi i masi kanë hubë 3 gjyma pa falë, tash s'po kam vëllënet më falë. Se nuk e di jam pranohet me janis më falë, se i kam lanë 3 gjyma. Letë me selet i ke lanë 3, e 30, për dikush sa falë kur që 30 vjetë sa falë kush, sa në gjyma i ke lanë ajtë sa falë që 30 vjetë, e ajtë tjetër që 50 vjetë. Ta shëdhaj më smjanisa, ke në gudzën me ndiku që ne më smjanis më falë, pëndohu të i madhi Allah Azza u Gjellë dhe nësja falë, pëndohu të Allahu dhe nësja falë, fali gjumat, e fali paskot namaz, e bire stikfar, për ato gjumat që si ke falë më heret, për ato namaz që si ke falë më heret, e mësli unë shëjtani me ty se është duke të majtë qështu, qështu duke të majtë ty në qëtë pozitë që gjendje, edhe në shtathat e në zendeka qështu e hanë drejtë që hanë shkën në gjehnem e udhu billah, mësë bëni argat gjehnem, më argat shëjtanit, mësë bëni argat shëjtanit, mësë bëni banor të gjehnemit, nëse kur keni mundësi me zgjidh, kur keni mundësi me zgjidh, e me qenë banor të gjenetit, me emre të madhe të Allah, azze u gjel, e këtë mundësi e kemë sa jemë dunjat, me zgjidh, se kjo rruga gjenetit, dhe kjo rruga gjenemit, ndë që këtë rrugë, me emre të zotit kemë shku në gjenet, insha Allahu Teala. Jam 21 vjeqarë dhe po obligoj gruan time me qitë mbëlesen, po aje po thot jam e re, po mërë që është reja e po e re jo. Së ti ka 5-6 djetë, dhe 10 djetë e re jo. Nëse ka dhe 11, që nëse ka 19-20, jo, pa shazët, së është re po e re në kry jo. është e re në kry po, në men, e re. Ndërsa në trup nuk është e re përve qitë mbëlesen. E kam të drejt me lëshue. Se e nuk po më ngon me plëcu farësin e Allahu të zëvë gjeli. Na në puna me të nalë me lëshu grunë tane. Kërkështu të nalë ti me lëshu grunë tane. Por në këshëm thanë, mësë ngut me lëshu grunë ti, sepse e ka më mlu me emër të zëvëtët nëse falë 5 kohët namaz. Por puna me të hële, edhe më në me gjithë një psikologi binë se se janë dëgra kanë krytë pak si tek. E mytë e krytësën janë rënë. Qashtu e ka e krytë. Por me të mirë e qënë ka dush. E mënohë me një psikologi të duhur të përstaqme për te me bindë. Dhe lutë Allahu nasë zëvë gjelë shumë, e nësha Allahu Teala ka me bindë dhe ka me odhëzue. Ditët që vajzat nuk mund të agjerojnë gjatë muajt të Ramazanit, nëse nuk e agjerojnë pasit të kalej muaj Ramazanit, e pranohet e agjerim nëse nuk e agjerojnë ditët që kanë betur po. Me fjallë tjera, në Ramazan e kaluar, dësa motrave kanë ikur do ditë. Dhe ato ditë ka qenë dashme i kompenzu pas Ramazanit, derit këtë Ramazan. Por nëse për ndonjë arsye nuk i kanë kompenzuar, Ramazani dohet mbahat këtë tjetëri, e këtu ditë që i kanë metë i shtynë për masanej mas Ramazanit. A Ramazanit ashtë dohet në vetë është e punë, me agjeru komplet me emër të zotit.
Po e pres një djalin, insha Allah, dhe po du mja lan emrin Davud. A mundesh për ma spjegu këtë emër pak, Davud, emër pejgamberi. Për emrave të mirë, për pejgamberve të dashur të Allahut Azza wa Jall. Davudi djalësh i mirë, i ëmbël, i mençur, i dashur i Zotit, pejgamber i Allahut, mret i dynjas. Me një zatë bukur, ma të bukurin bot. La ilahe illallah, sa interesant është jeta e Davudit, alejhi selam, e lezue biografinë e tina. E qysh nuk bën mjalan? Mjalan, bile, Davud, e pas taj nëse ta falë Zotit tjetë mjalan Suleiman. Se Davudi ka pas djallë Suleimanin, la ilahe illallah, emrat pejgamberve. Dohet me nxallë këtë sënët një, mi janë gjitë fëmive të emrat e pejgamberve. Jahudit shumë janë gjithë në emrat e pejgamberve fëmive t'yne. Shumë, ne ma pak. Ata janë gjithë ma shumë. A na kemë hak ma shumë. Fëmive të janë gjithë emrat e pejgamberve. Ishak, Ismail, Davud, Suleiman, Mus, Harun, emrat pejgamberve. Emrat të dashur të Allahut Azza wa Jall. Jam një motër muslimon, jam artuar 31 vjeqare, smut nuk jam, po kisha qef me nalë femin që ka po thua, unë kam 4 femi, a bën me nalë, apo ja. Nuk theme se është haram, por, mjallohën Zotët këtë punë është mas mirët. Nuk jem të thonë që është haram. Jo, vetëm se jem e bu për shkak të riskut. Për nga për frikë të reskut, jo. Nuk bënë me bëtë që për tutë nga për reskut. Ja. Ja. Që ata gjithmonë ikni. Shkak reskut, ikni. Me thonë se nuk përbëj për shkak të reskut, ta nuk bënë. Po, për ndryshe, nuk e ki haramin, insha Allah, ta'ala, anë pëse ma mirë ka qenë, me alon të madhe të Allah, azze o gjellë. Janë 14 vjeqar, i fali 5 vaktet e namazit, sa bajnë e fali në ora 6. Përshka këtë shkollës, am pranohet këtë namaz? Ju. Nuk pranohet namaz. Atë pranohet shkolla me shku mas dite, nëse je para dite. Të në shkolla në ora 7 shkon shkollë, shkon në ora 8 pra. Edhe në shkollë, kërë shkështë, thujem 14 vjeqar, do të me flajtë dhe në ora 8, ka tha nana, e në ora 8 më që, e kur dhe bëhet në ora 9, s'pefi ma herë të ne. Hajtë qëra për ta pranojnë. E nësë nuk pranojnë të shkolla tje, që është arari njerëzve, për dhe namazja është arari të Zotit, Allah ka caktuar të arar, nuk bënd të manipulosh me te. Namazin do të më qurë me falë, kur të ka obligu Allahu Azza wa Jall. Falë namazin, birë flej, e pas taj që është prapë e falë, edhe që është ka në shkollë, edhe namazin, edhe shkollë me emër Zotit Gjeleshanu. Jam një vëllon nga Austria, para një vite e gjysme jem mëllëzu, unë dhe gruja ime, alhamdulillah, pyetja ime është me qenë se pa afrohet Ramazani dhe gruja në shtatzana ka obligim me agjërua në shtatzania, po duhet pas shtatzanis me agjërua, Allahu të shpërbleftë. Varet për shëndetën e saj dhe të frytit e saj, nëse ka rrezik, aje për shëndetën e saj, apo për frytin e saj, atëherë ka të drejt me hunger, a nëse nuk ka rrezik, dohet me agjërua muajin Ramazan. Pra varet për natyrës saj dhe të frytit e saj. Pse Zotit i duhet të sprovoj njerëzit kur ai është krijues dhe shkruesi i jetrave tona, kur ai e din, ai di çdo gjë. Allah duhet të sprovoj njerëzit jo për me ditë realitetin e njerëzit, sepse Zoti e din për ta para se me i krijue. E din para se me kriju tokën dhe qiellin dhe çdo gjë tjetër e din Zoti për ta. Të barëke o të ala për Zotit dënë me ispravu njerëzit mënyrë që njerëzit vetë vetiju me qenë njësër dëshmitar për vetë vetën e vetë. Sepse njerëjum, po që se Zotit dënë njerëjum, apo shpërblen me dijen e tina dhe ju me veprën e njerëjut, atë njerëju thëtë o Zotë, po të musën ispravu, unë ashtë ta kësha punu mirë,
Ona nuk pa mëshu, nuk pa mëshu, nuk pa shak të drejtësi, nuk pa shak të drejtësi, qështë më shtinë gjëhnem të mu pa më spravu heq. Ona nështë taksha ponu mirë, pësës më spravuve, pësës më dhe rastën me ponuve, për nuk më dhe shancën me ponuve. E Allah ja jep shancën me ponu njerëzve, ja jep mundësin me zgjidhë. Urna, kja është e mira dhe kje keqja, dhe zgjidhe. E në basë të asaj që zgjidhë njeriu, vjen edhe shpërblimi dhe dënimi. E lese rëthuhet atyre, a ju bona zëllum diçka, thënë jo zëtë. Jo zëtë sepse një me kemë punu keqë. Edhe po bindim që kemë punu keqë dhe meritojmë dënim, andaj edhe nuk na kebo pa drejtësi. Po, kështu thënë gjehnem litë, Allahu na ruajtë. Sepse e din që jenë hinë gjehnem, shkak të veprave të tyre. La ilaha illallah. Drejtësia e Zotit është e përkryer, urtësia e tina është e përkryer, e Zotit vet është i përkryer, të bareke wa ta'ala. A është shaj e dëpt, alamet i dëpt, a është shajn e imanit i dëpt, lanja sëneteve, po. Po. Lanja sëneteve, mas interesimi, mas kujdesi i duhur për sënete, është shaj e dëpt. Po, nuk është në regull e pun me lanë sënetet. Njëri u sënetet nuk ka hara me lanë. Njëri u sënetet mund me lanë kura për gutë, është i ladhët, është në shkollë, është në punë, apëse të shpija thmija për i kanë, ka mësafer, ka më pregatit bukën, zotët shpijës, e tjerë, ka dhe i dikon ëzër arsye. Ndërsa, për pikëqef me lanë sënetet, me lanë për ditë, me lanë pas kohët namazën, nuk është në regull kjo punë. Pa dhe sënetit tjera gjithashtu, se puna me honë me dorë djathëte, puna me hingjamimit me kam djathëte, do të sënetit me praktiku muslimanej, se dhe sënetit e forcojnë muslimanin, e ofrojnë të Allahu, dhe në të ka shpërblim muslimanej. E këtu e në alamet imanit fort, alamet i besimit fort, i lidhës ti të fort me Allahun, azza wa jall. Sënetit janë mëshirë zotit, rahmeti Allahot për neve njerëzve, për neve muslimanve, që ju në shkallë në bligu shmeris me kry paqare, që do të këshin qenë rëndë për neve, por të njëtë në ko që me të adhanë mundësin, me ngrit halema lartë, me bërgara për smiri, me afru halema shumë, të Allahi madhruar të bareke vë tala. Allahot që ofti knaqër me juve dhe me neve, ja Rabbel Alimin, Allahot në më shiroft, e na u zot, e na drejtoft, dhe tanëve në gjenet na qoft, zot e din mesimiri, Allahumma amin, walhamdulillahi rabbil alemin, wassalamu alaikum rahmetullahi wa barakatuh. Realizoj studio produksioni Krenaria në Prishtinë. Allahu akbar fauqa kejdi l-mu'tadin.